Lideri I opozitës Lulzim Basha ka denoncuar sërish vjedhjen që sipas tij po I bëjnë qeveria, pasurisë së shqiptarëve nëpërmjet marrëveshjes me kompaninë çeke Çes, e cila u miratua në seancën plenare të 31 kolikut. Ndërsa ka marrë pjesë në procesin zgjedhor të PD-s në Tiranë, Basha ka theksuar se opozita do ditë ndal kërcënimin që po I bëhet të tashme së shqiptarëve, me korrupsioni marramendës I faktuar edhe me marrëveshjen e Çezit. Siç po bëhet për ditë e më e qartë për shqiptarët, nga dyshja Rama Meta. Nuk kanë tjetër parim apo vlerë në themel të ekzistencës tyre politike, përveç promovimit krimit, ardhjes krimit në kryet administratës, futjes krimit në parlament, vjedhjes ditën për diell të 3 miliard dollarëve pasuritë shqiptarëve me marrëveshjen famkeqe të Çezit. Duke u ndalur tek çështjet e brendshme të PD-s, Basha ka bërë thirrje antarësisë të votojë kandidatët më të mirë. Unë jam I vendosur. Dhe po e faktoj ditë a ditës bashkë me ju, se këtë parti do të bëjmë më të madhe, më të fuqishme, më të dashur dhe më të besueshme, duke e konsoliduar edhe më shumë lirinë e vendimarrjes nga sovrani Partisë Demokratike, që është e do të jetë që këtë tutje antari dhe antarja e Partisë Demokratike. Deklaratat e liderit të opozitës Basha u bën gjatë procesit të zgjedhjes së kryetarëve të njësive 4, 8 dhe 9 në Tiranë. Dege cila për herë të parë do të ketë 11 kryetar, po aq sa njësi bashkiake ka kryeqytetit.